Kampionati kombëtar i futbollit për kategorinë e tretë luan ndeshjen e javës së 7. Basania e drejtuar nga trajneri Fatjon Hasani arriti një fitore të rëndësishme duke mundur me rezultatin 2-1 ekipin Arnisa. Një ndeshje e luajtur në fushën sportive të Bushatit. Ishin miq që kaluan të parët në avantazh me anë të Mezinit, por nuk vonoi dhe Bushatlind barazuan dhe kaluan në avantazh me 2 gola të shënuar nga Shema dhe Zagani. Na vunën vështirësi, na vunën vështirësi në momentin më të mirë tonin, por arritme një kohë shumë shkurt që të kthenim rezultatin dhe të merrim 3 pikë të arta që mund të quaj. Ishte një ndeshje rivalizume dhe besoj që kena arritme i kënaqë sa të pak me fitoren e djeshme, sepse kena hi direkt në luftë për titull, sepse ka ndeshje rreth edhe 7 ndeshje kemi deri në fund. Më mirë është që mas neshës tonë edhe rivali jo në kryesor prestigji bani një hap fals, humbi neshën e djeshme dhe tani jemi afruar 3 pik largë dhe presim neshën e rallës. Ndeshë e arshme është me Kino Studio, ne kemi përsëri në Bushat, pretendojmë që tjetë një 3 pikë shi rallës, por gjithsesi nuk duhet të flasim parë, s'duhet të kemi vetënaqësi, do të jemi me kam tokë, sepse nuk na lejohen hapa fals. Për trajnerin Hasani dhe drejtuesit e ekipit, objektivi është kualifikimi në kategorinë e dytë. Kur kemi marrë drejtimin e Basanias, kjo ka kanë objektivi jo në gjithë fillim, dhe me prumjet dhe me lojtarët që kena në dispozicion aty, besoj se mundën me konkurru edhe një kategori më lartë. Pas kësa jave, grupin A të kategorisë 3 kryeson Prestigje me 16 pik, ndërkoshë Eagle dhe Basania ndajnë vëndin e 2 dhe të 3 me nga 13 pik.